Rrjeti i marketeve Superviva ka zgjeruar veprimtarin e ti, duke hapur kështu edhe qendrën e katërt në rrugën Bajram e Gursel Sulejmani në Ferizaj. Përfaqësuesi Superviva se Dardan Thaqi tha se do të vazhdojnë të jenë gjithmonë pranë konsumatorve, duke ofruar më të mirën atyre. Thaqi tha se tashmë ky rrjet i marketeve mbolon thuajse tërë komunën e Ferizajt në lokacione të ndryshme. Se s'kena premtu edhe në hapjet e mërshme që kena më ofru dhe më ofru konsumatorve. Është një lokacion interesant për neve, pasi që i kem pjesën gjithë dhe qytetit në volumë ashtë. Shërbim jonë, dhe më thonë, kam e kone dhe më ofru konsumatorve tjerë, kena me zhuru veprimtarin tonë Ferizaj. Jena shumë të knaqën, qytetin Ferizaj të kemi qytet i jonë, është një farë mënyrë ashtë. Ndërsa konsumatorët u shprehen se ky rrjet i marketeve u ofron shërbime cilësore dhe se hapja e kësaj qendre në këtë lokalitet ka qenë e nevojshme. Pse me lëz makinën me shku taj e tjetra të konse me pas këtë tjetrën këto na ma ofër ma gatë, shumë ma mirë, kushtet ma të mira, ishalla dhe qmimet i kanë pak ma... Nda kikë që to, sa shkoj largë me kërë, këto vinë kom, marë haqë, marë shkatë du, hajtë. Në tanë ka qenë e nevojshme për shumë, normal. Allah, i në knaqë. Shumë ma mirë, bravo. Qyshja ma, zdo punë është ma mirë, shuhën e pak në kërën të panë shmimin e zdo se në ma mirë. Shumë mirë, në falë mirë, të talë me kështë ka bunë, në falë mirë, të dinje të shkanë, se në zanë dinje, ka të efe me marë në zganë ma lirë, bahërë, e të kjetë natëm. Superviva në këtë lokacion do të funksionojë në një objekt me mbi 1200 metra katror, ndërsa në to tha se janë punësuar mbi 30 punëtorë.